You got me down again. You got me down again. Na ndiqni për aventurën, do kemi video të përditshme live në Instagram, në rrjetet tona sociale. Lungomare, kanë arritur makinat e asistencës, makinat e medjave, autobuzi medjas, furgonat me suportin e gomave, makina ambulancës. Presim që të arrijë autotreni, çunat siç e shihni po arredojnë këndin dhe me të ardhur autotreni, me të parkuar makinat e garës, jemi në park fermé. Jam me Marion, njërin nga Mariot, Nikolin, ti menaxherin e naçëve. Si paraqitet situata? Gjithçka mirë, gjithçka mirë. Erdhëm në Vlorë, tash po instalohemi, çuna po hapin gjithë bazën materiale. Jemi gjithë këtu, po presim me makinat, makinat po vinë. Që besoj përpara se të vi makina do jemi gati dhe pastaj jemi vetëm për birr. Push.